Punime në pikturë të periudhës së realizmit socialist të piktorëve më të njohur shqiptar kanë ardhur në një ekspozitë të veçantë në sallën e Galerisë së Arteve Digjitale në Korçë. Pjesë e kësaj ekspozite janë bërë dhe punimet e Wilson Kilicës dhe Edi Ilës, të cilat flasin për elektrifikimin e vendit dhe emancipimin e gruas, ndërsa dhe pikturat të tjera i bëjnë një hong kësaj periudhe. Për drejtorin e Galerisë së Arteve Digjitale nuk ka qenë lehtë për të sjellë pikturat në një ekspozitë si kjo. Është një eksperiencë e ndërtuar mbi veprat, disa vepra të përzgjedhura më saktë, disa prej autorëve përfaqësues të kësaj periudhe, e cila është parë dhe është risjellë për publikun në një konversim totalisht të ri, bërë modern, bashkohor dhe natyrisht e ndërthur shumë me teknologjinë dhe multimedian. Pra praktikisht mbi pjesën më të madhe të punëve që janë piktura, këto piktura janë zhvilluar në situata dhe në kuadro të gjalla tashmë të animuara, duke ndërthur shumë me një koncept bashkohor të stilit të eksperiencave imersive. Kemi autor Wilson Kilicën, kemi Edi Ilën dhe shumë të tjerë. Për artistët Enea Bulku dhe Ardi Karanxha, kjo ekspozit ngacmon të gjithë vizitorët e të gjitha moshave. Le të ngacmohet të pak të najsa që janë ngacmuar në kohën e tyre piktor të realizmit socialist, duke qënë të kufizuar brënda kornizave të një regulli strikt të punimit, dhe me gjitha të kanë arritur të gjenë formën e tyre të krimtaris dhe mënyra dritaret e tyre të liris. Gjithashtu, e sjellë në kohën e sotme, se sa mund ngacmohet shikuesi, mendoj se kjo është rrisia e kohës, një ekspozit imersive është ajo çfarë i ka munguar Shqipërisë dhe këtë gjë mund ta gjeni thjeshtësisht në Korçë. Ndërsa është menduar që pikturat realizuara në atë periudhë të vinë në tre vëllime.